Një akademi ku do zhvilloheshin shkathësit e artit pa morë dhe ati dramatik mungon në Ferizaj. Shi për këtë, Komuniteti Artistëve Ferizajas e ka parashtruar një kërkesë që shkolla e muzikës në këtë qytet të kompletohet edhe me këto drejtime të reja. Kjo ide e ka moçme u zyrtarizua edhe me një peticion që bëri shoqata Zef Kolombi. Kryetarja kësaj shoqate të artit figurativ, Lebi Betopalli, thotë se kërkesën tashme ka ndërguar edhe tek drejtoria arsimit. Kërkesa ka pas shumë herët, ka pas interesim shumë herët. Për tash kohën e fundit, në vitin 2015, si plan kryesor të shoqatës sonë, e kemi bërë këtë kërkesë, do më thonë këtë iniciativë të fillojmë ma seriosisht, të mirë me këtë problematikë, e kemi përfundu edhe peticionin, diko 24 artist të kryesisht të diplomuar në zhëndrët të ndryshme artistike, si art figurativ, art skenik dramatik dhe artin muzikor. Me gjithë se kërkesa jonë ishte që fillimisht të niset në kodrë të shkollës muzikës, formohen një klasë ose dy. Kjo kërkes është përkrahur edhe nga përgjegjësit e kulturës në Ferizaj. Regjisori Ferizaja Sabri Pajaziti tregon se kërkesat e parreshtura të ardhshëve janë ato që i kanë shtyer ata që të mendojnë për një shkollë të mesme të artit. Mendojmë që është mirë qytetit tonë, duke pasë parasysh që qytetit tonë më shumë se 100 mijë banorë me një traditë kulturës të vendimeve ndryshme, pse mos ta ketë një shkollë mesme të artëve, që do të involvojnë tri fushat e artit, artit muzikor, artit skenik dramatik dhe artit figurativ. Natyrisht të dy fushat që përmendëve që kanë qenë, vazhdimisht kanë sjellë talent si shkolla muzikës, qoftë edhe këto drejtimet e artit figurativ në shkollat ndryshme, shkollat të mesme, po gjithmonë ka qenë një mungesë ose një vakum i artit skenik në Ferizaj. Ema si mdhenësja artit figurativ, Antigona Heta, thotë se ka pasur kolegë që kanë udhëtuar në Pej e Gjilan, vetëm për ta kryer shkollën e mesme në drejtimet e artit figurativ që në Ferizaj nuk ekzistojnë. Të rëndësia është shumë madhe, sidomos tek të rinjet, të nxënësit, pasi jam edhe vetë arsimtare dhe shoh nxënës që janë talentum sa i përket dekës së artit figurativ. Kështu që dëshira është për ta të mirën më shumë me art, kështu që vazhdojnë kurse private, po kishen dhe të shkolla e mesme shumë mirë kishen për nxënës. Se si e kanë pritur këtë ide të komunitetit artistëve në drejtorinë e arsimit, zyrtarët e saj nuk pranuan të japin ndonjë mendim, duke u arsyetuar se këtë gjë mund ta bëj veç drejtori Muhamet Halili, që sot ndodhej në një seminar.